Tensionimi i situatës në pjesën verjore të vendit po vazhdojnë që nga jave e pare mua e të djetor. Bashkësia ndërkomtare në vazhdimësi ka bërthirje për ullje të tensioneve e largim të barikadave. Për kunder kësaj kërkese, serbët vetëm sa shtonin barikadat. Për tërë këto ditë në opinionin publik është diskutuar për qasin e butë të bashkësis ndërkomtare ndaj i Serbis në lidhje me situatën në pjesën verjore të Kosovës. Por profesori universitar Arben Fetoshi thot se vendet përëndimore po përdori një qasje strategike në lidje me situatën e kryuar në Kosovë. Pra, duhet pasur parasysh ato që ka thënë edhe Ukshin politika nuk komandohet prej emocioneve ose miqësis, por prej interesave, e në qofë se i referohemi geopolitikës aktuale pas agresionit rusë në Ukrajin, duhet ta kuptojmë që interes strategjik i përëndimit dhe i shteteve të bashkuarat të Amerikës aktualisht në rajon është shkputja e Serbis nga ndikimi mëtejshëm dhe lidhe asaj tradicionale me Rusin. Ndërka që politologo Dorajati Meri thot se kjo që asje vjen si rezultati investimit të madhë të Serbis që Kosovën ta distancoj nga bashkësia ndërkëmtare. Ka 20 vjetë që Serbia investën strategikisht që Kosovën të atë distancaj nga bashkësia në 20 vite. Ta thelaj më spajtimin, ta thelaj më zbesimin. Një qasje më të prejre dhe me presion më direkt nda i Serbi ka shfaqur Gjermania. Para disa ditësh, Ministri a jasht me Gjermane, Annalena Baerbock, tha se Kosova i ka ullur tensionet me shtyrje e zgjedhjeve, por retorike e fundit e Serbis, si pasaj, bënd të kondërtën.